të dashur të platformës Art Motion, ju përshëndes me këtë atmosferë fantastike nga stadiumi Zahir Pajaziti. Stadium ka arrit të krijojë diçka të rrezikshme. Redio Vuka, kjo goditje! Sa afër golit! Edhe një tjetër tentim i prapashticës, por në vend është Ilir Avdyri. Minuta 10, rasti më i rrezikshëm deri më tani. Ja, shohim edhe një Redio Vuka. Zot, do të kthehet në Europa League, është një shans tjetër i madhë. Shohim tani goditja Plerim Krasniqit. Në vend është Avdyri, tjetër mundësie. Diçka për ta mbajtur mend tani, nisët Plerim Krasniqit, vjen goditja ti, o, sa afër! Sa afër një super goli. Minuta 29 të takimit ja dhe njerë Plerim Krasniqit. Amtin Amani për Ahmed Januzin. Erkyn Ahmeti tani topi drejt zonës. Muhammed Hyseni vjen goditja ati. Nuk ka gol, nuk ka gol. E pabesueshme. Sa afër lapit të shënonte. Rozik ende në zonë. Pret Faton Maloku. Me shumë fat drita. Me shumë fat drita. Ja dhe trajneri Tahir Badatina. Të shojmë për sëriat situatë, pretendojnë edhe për penalti vendasit ja dhe njerë. Arbna Ramadani që vodi topin për mrekulli edhe më pas ky pasimi Ergun Ahmeti të shkundur të kapte a top. Pak të ne largon Kamio Mesa. Bugur pasimi ti, Blendi Paftiu me goditja në dritash në e përsi. Minuta 42 të takimi, del në skenë Blendi Paftiu dhe qmendën në fest intelektualët. Goli ishte në horizont në këtë balavaqim e tani vjen në Ramadani edhe atë kishte shënuar për balë dritës. Shohim tani goditja aty mi port Bekteshi e ka mundësin. Arbna Ramadani në zonë edhe njerë. Vjen Selimi, goditja ti, transversale. Shpëton skuadra e dritës. Është era dytë në këtë palavaqim që futbol Besnik Krasniqi. Duele të shumë të apëshojmë në fush Besnik Krasniqi. Tani është rivënja anëzore që i takon në dritës edhe njerë. Dhe këtu përfundon gjithçka. Skuadra Gjiljana se arrin fitore në stadiumin Zahir Pajaziti.